Delegacioni i Bashkimit Evropian ka shprehur shqetësime serioze për draftin aktual të ligjit për amnistinë fiskale. Ky reagim vjen pas takimit të zhvilluar sot me përfaqësues të qeverisë Rama. Bashkimi Evropian ka shqetësime serioze për draftin aktual të ligjit për amnistinë fiskale. Ne do të vazhdojmë konsultimet me autoritetet përkatëse të qeverisë për të rishikuar këtë legjislacion, tha delegacioni i BE-s në Shqipëri. Rama nuk ka qenë prezent sot në takimin me ambasadorët e huaj për amnistinë fiskale. Pavarësisht se takimi u thirr nga vetaja, agenda ndryshoi në momentin e fundit dhe Edi Rama dërgoi ministrat Delina Ibrahimaj, Olta Gjaçka dhe Tauland Ballën. Takimi është zhvilluar në Vilën 30 me ambasadorët, ku të pranishëm ishin ambasadoria e Bashkimit Evropian, ajo e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si dhe ambasadori i Britanisë së Madhe në Tiranë. Projekt ligji i shumë diskutuar i qeverisë për amnistinë fiskale është kundërshtuar nga ndërkombëtarët, por Britania dhe dhoma amerikane e tregtisë janë më skeptikët. Ky takim mes qeverisë dhe ndërkombëtarëve ka pasur si synim nga ana e Partisë Socialiste që t'i bindin ndërkombëtarët përmes ambasadorëve të tyre në Tiranë për miratimin dhe zbatimin e projektit. Vetë Rama është shprehur i vendosur për ta çuar përpara këtë nismë. Ai u shpreh një ditë më parë se amnistia fiskale do të miratohet dhe se qeveria nuk është tërhequr, por është në fazën e konsultimeve. Amnistia fiskale ka për qëllim që të formalizojë parat e fituara në të zezë deri në 2 milion euro që sipas qeverisë janë kursimet e emigrantëve shqiptar, të cilët mund t'i legalizojnë me këtë ligj. Por sigurisht që e vërteta është më e madhe se kaq, për të cilën kemi folur jo pak. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.